100 në 120 vizita regjistrohen në ditë, pra njësisë lëvizje mjekësore të vendosur në qendrat e qytetit të Shkodrës, shifrat e ditur nga infermieria pranë DSP Shkodër Mimoza Ragami, ajo këshillon të moshuarit dhe fëmijët që të mos dalin nga ora 11 deri në orën 18 të pasdites dhe të bëjnë kujdes. Ne jemi qysh ditën e hënë, jemi këtu në gatishmëri, edhe ka shumë njerëz që vijnë edhe janë shumë të interesuar për matjen e diabetit, të matjes së tensionit edhe të oksigjenit të gjatë. Edhe njerëz ka pas plot. Nga di në ditë shkon 100 dhe në 120 që i vinë vizita për të marë, për të bëhë këtu shërbimin mjekësor. Edhe i japim edhe këshilla për punën e temperaturave të larta që janë, i japim këshilla. Ka dalin shumë, sidomos me diabetin. Ka njerës që dalin shumë me diabetin, edhe me matin e tensionit, janë që dalin. I referoni me pas që të mund bëjnë dhe një vizit në spital? Po, si i këshillojmë me të mjeku i familjes, edhe i këshillojmë që me marë nimen nga ato. Mesazhi është që me pas kujdes, mos me dalë nga ora 11 deri në orën 6 të mesdites, me pas shumë kujdes, e sidomos moshat e treta edhe fëmijët, mos me dalë në këtë orar. Prej 5 ditësh kjo njësi ofron shërbime ndryshme për qytetarët, si kontrolli rutinë të tensionit dhe diabetit.